Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në Koha për të folur. Unë jam Alivia dhe sot do të flasim për kohën e lirë. Koha e lirë është koha e kaluar pa obligime, larg nga shkolla, puna, mësimet apo detyrat e shumë gjëra të tjera. Në fakt, na pëlqen të kemi kohë të lirë pasi është mundësia jonë për të bërë gjëra që kemi qef më shumë. Mënyra se si ne e kalojmë këtë kohë tregon shumë për ne. Ndonjëherë nga ideja që kemi shumë kohë të lirë mund ta çojë këtë të fundit në kohë të humbur. Sa e rëndësishme është ta organizojmë atë. Që koha e lirë të jetë e vlefshme, nuk duhet ta kalojmë vetëm duke bërë gjërat që na pëlqejnë, por është mundësia më e mirë që të jemi produktiv në ato gjëra që nuk kemi mundësi t'i bëjmë gjatë ditës. Kjo pjesë e lirë e kohës tonë mund të ketë rezultate të mira dhe me vlerë. Ndaj dhe është shumë e rëndësishme të investohet në aspekte të ndryshme të jetës tonë, si shoqëria, talentet, leximi e të tjerë. Sot do të flasim si e kalojnë kohën e lirë të rinjt. Dhe si gjithmonë, jam në studio me Pastor Klodin. Përshëndetje Pastor. Përshëndetje Alivia. Dhe me dy të ftuarit tanë në një lidhje në Skype. Përshëndetje Ansel, përshëndetje Eva. Përshëndetje Alivia. Përshëndetje Klodin. Përshëndetje. Mirë se erdhe dhe mund të na bëni një prezantim të shkurtër tuajin që t'i njohim pak më mirë? Po Eva. Okay, unë jam në Vashkira, jam 15 vjeçë, luaj violin dhe jetoj në Durrës, frekuentoj kishën biblike të Durrësit. Mirë se erdhe. Po Ansel. Unë jam Anselin nga kisha Nxënësit e Jezusit Tiranë dhe për momentin studioj tek Universiteti Bujqësor gjithashtu i Tiranës. Mirë se erdhe. Mirë, fillimisht pyetja ime e parë është a keni kohë të lirë? Dëgjoj shpesh herë njerëz që thonë do të vi të takoj apo do dalim për kafe sapo të gjej një kohë të lirë. Por në fakt mund të kalojnë me javë dhe ditë të tëra derisa të vijë ai moment për shkak të kohës së ngjeshur. Po ju pastor, sa kohë të lirë keni? Më trego pak. Me thënë të drejtë, nuk kam shumë kohë të lirë. Ose, la ato raste kur mund të kemë kohë të lirë, nuk e duroj dhëtë idejnë që unë nuk jam duke bëhet diçka. Edhe menoj që është edhe me tipa personash, pra shumë njerës dojnë që me pas kohë të lirë, unë nuk mund të ri duke, thjesht duke pushu, apo thjesht duke të gjuhë muzikë, e mund të flasim mrapa se si e shfrytëzojmë kohën e lirë, po unë mundohem shumë për me nxënë kohën sa më shumë, edhe atë pak kohë të lirë që kam, mund t'ja dedikoj pak fëmijëve, familjes, ndo është ta nëjëherë në i gjatë vogët, po nuk kam shumë kohë të lirë, me mungon, në që se mund të rëfen këtë njërë, me mungon kohë e lirë, shumë pastore e kojnë ditën e hanë e pushim, unë nuk kam një ditë hanë e pushim, edhe mundohem e bëjt diçka. Ndoshta kjo është dhe pak në tipin tuaj sepse. Patjetër, prandaj e thash. Po të dëshirosh po mund ta gjej. Mund pëlqen kështu, patjetër që kohën e lirë mundesh me gjetë se bën. Patjetër. Mirë, ka të bëjë edhe pak me çështjen e moshës, do të thonë ndoshta sa më shumë rritesh, aq më shumë obligime ke. Eva, po për ty si është, i theje 15 vjeç, sa kohë të lirë ke ti? Okay, duke marr parasysh dhe moshën që un kam, sigurisht që kam shumë edhe shumë më shumë kohë të lirë, kam kohë të lirë pa fund, dhe me thënë, gjatë jetës time të përditshme, për shembull, kur vinë nga shkolla, gjithë pjesën tjetër të ditës e shpizoj duke, kohën e njërë shpizoj duke bërë gjëra që kam më shumë dëshirë të qepe dhe dëshirat e mija i realizoj gjatë kohës time të mirë. Shumë mirë, po Ansel, po për ty, si është? Në faktu në do thëhet diçka në lidhje me çfarë Klodin dau, besoj që është tipike e pastorave kjo, edhe ka gjithmonë përpiqen që të shfrytëzojnë kohën, ta marrin në maksimum edhe të nxjerrin maksimumin asaj. Në lidhje me mua, unë do thoja që edhe pse jam e pamartuar, edhe pse nuk kam fëmijë, gjithmonë duket sikur ankohem që sikur të kisha më shumë kohë, sikur të kisha më shumë kohë, të bëja atë. Edhe ç'është e vërteta me këtë kohën e karantinës, duket që na u dha edhe kjo kohë, po gjithashtu me këtë kuptova që në fakt nuk paska qenë kjo ajo që kisha nevojë. E kuptoj. Më tregoni pak nisur nga përditshmëria juaj tani. Si e kaloni kohën e lirë? Çfarë ju pëlqen të bëni më shumë në këtë hapësirë të jetës tuaj? Po Eva. Okay, unë gjithmonë që vogël jam mësuar duke i bërë gjërat me listë, më pëlqen që ta realizoj kohën time të lirë duke e realizuar në një listë, duke e shkruar në një listë dhe pastaj e zhvilloj duke zbatuar listën që kam bërë. Edhe kohën time të lirë sigurisht e kam parim muzikën, më pëlqen shumë, edhe e shfrytëzoj shumë që në kohën time të lirë të kaloj kohë me muzikën, me violinën, pavarësisht se kohës së karantinës nuk kam pasur shumë mundësi të shkonim në kurs apo të bënim mësime me mësuese, por e kam zhvilluar në shtëpi mësime, kam bërë dhe kam
kam bërë edhe këngë, kam mësuar edhe këngë që i kam mësuar vetë në shtëpi, pa mësues. Gjithashtu kam mësuar edhe këngë me Shifteli, nuk është se bëj kurs, por që e kam dëshirë, kam pasion, edhe më pëlqen, edhe kam mësuar disa këngë gjatë karantinës, kam mësuar dhe kam pasur sigurisht dhe kohë dhe më shumë të lirë, por lexoj gjatë kohës time të lirë, shkruaj, mbaj diktar, dhe gjatë karantinës kam shpikur që jam dhe një poetë shumë e mirë, kam për disa rime shumë sigurisht gatuaj, ndimoj edhe mamim, mamim është rupa qepsi dhe ndimoj më do më thënë qep, stilon edhe kam mësuar shumë nga zanati që ajo ka, kam mësuar shumë të qep apo të stiloj diçka dhe unë. Gjithashtu merrem me aktivitete sportive, por që gjatë kohës time të lirë shpërcoj dhe duke kaluar edhe kohë me Biblën, është parimi im kryesor që duhet të jetë gjithmonë, edhe kam gjithmonë parim kryesor sepse është vërtet një kohë paqe dhe më pëlqen që gjatë kohës time të lirë të dedikoj një kohë zonë. Unë nuk imagjinoj dot që të kem aq kohë të lirë sa që të ulem dhe të mësoj Shiftelin, por dhe të i bje një këngë. Kështu që Eva, sa mirë që ke kaq shumë kohë edhe që i shfrytëzon për kaq mirë për veten tënde. Po Ansel, po për ty? Për mua e di që kjo mund të duket shumë anti-shqiptare, edhe shumë kundra rrymës tonë, por realisht unë nuk jam një dashurues i kafes. Edhe gjithashtu qëndrimin kafe për mua është i pamundur. Edhe kjo është shpeshherë edhe ato kontradiktat me shoqërinë tonë. Unë jam tipi i aventurave. Në momentin e parë që më jepet mundësia, do zgjedh vrapin nga liçeni, do zgjedh malet, plazhin, ndoshta qëndrimi, fjetja në natyrë. Patjetër kam edhe këto pasionet që mund t'i bëj brenda në shtëpi si të shikoj një film apo libri është gjithashtu një objektiv, po jo gjithmonë i arritshëm për thënë të vërtetën. Duket që kam goxha sfidë me këtë, edhe pse e pëlqej, e dua, por duket që nuk lidhet libri me mua. Gjithashtu do thoja muzika është diçka që më pëlqen të kaloj kohën, edhe gjithashtu më pëlqen edhe të mendoj, të reflektoj duke dëgjuar muzikë. Them se është një ndihmë e madhe, madje shpeshherë në mes të gjithë kaosit, shpeshherë që përjetojmë në qytet, që përjetojmë me lëvizjen tonë të përditshme. Them se është një ndihmë kur ulemi edhe gjem pak qetësin me kufjen vesh edhe një muzikë që na pëlqen. E kuptoj. Mirë, pastor, pam dy këndvështrime të ndryshme se si dy të rinj i përjetojnë kohën e tyre të lirë. Tani ju thatë që nuk është se keni shumë kohë të lirë, patjetër sepse kjo është edhe çështje se çfarë ne zgjedhim, sepse fund fundit e zgjedhim vetë që okay, këtë kohë do ta kaloj të lirë dhe do merrem me diçka. Ju çfarë bënin kohën tuaj të lirë? Sado pak që është ajo. Domethënë, kur kam kohë të lirë, nuk jam si Anseli që thot nuk e pi kafe, në faktun pi kafe shumë, më pëlqen edhe pi kafe, dhe tonë, kur tham pi kafe shumë, thonë, ku e gjenë kohen me pi kafe. Nuk e shof kohen me pi kafe si një kohë e hupër, pra, ose në kohen e lirë. Edhe kur jam duke mas bash një gjash, që tham, po dele pi një kafe, që dhimi jem nuk ashtë tjesht që shkoj një lokal, apo diku tjetër të apijat kafe, e ti jemi vetëm, që dhimi është që po delë, sepse të kafja dhe takoj dike, ku ka mundësi me shkëmby ca menime, mesaje, për ta ndimu, apo për të marrë diçka nga ai person, pra më pëlqen shumë marrëdhënia me njerëzit, komunikimi me njerëzit, edhe me që më pëlqen edhe mënyrë se si e parashtoj Anselin, në është ashtë jashta kulturës tonë i fije, ka fillu dhe më ndryshu në Shqipëri, njerëzit po i largohen, duket sikur po i largohen pak kafe, se po lidhen me natyren në është. Edhe mu më pëlqen shumë me ec, shpeshirë kur kam kohë të lirë dalë, eci, pëlqen shumë me... Vetëm, preferoni të të thoni vetëm, jo, të vetëm, me të tjerë. Pra, gjithmonë, në është edhe nga që i shërbej për në isem, pas tërë e kam qef me ndiku tek njerëzit, por mendoj se është vetëm kja, por gjithmonë kam qef tje me dike, pra du që të ndaj i gjanat, marrë t'jap. Dhe kështu që eci, dalë me mountain bike, më pëlqen shumë. Dhe nga jërë këto lojnat ping-pong, apo diqa tjetër, mund të bëj me shokt, me miqt. Shumë mirë.
E kuptoj. Mirë, a mund të ndodhë që aktivitetet e kohës së lirë për shumicën e njerëzve nuk janë një zgjedhje krejtësisht e lirë dhe mund të kufizohen nga presionet shoqërore. Për shembull, njerëzit mund të detyrohen të kalojnë kohën e tyre të lirë në punët e kopshtarisë, duke u nisur nga nevoja për të qenë në një hap ose në një standard me kopshtet e fshinje, ose për të shkuar në një mbrëmje apo në një ambient shoqëror për shkak të presionit të shoqërisë sepse ju trasin shokët apo shoqet. Po për ju si ndodh? Si mendon Ansel? Është e vërtet, sidomos presioni shoqëror, do thoja unë, është ai që ndikon më shumë. Shpeshherë është gjan si një tradhti të refuzosh thirrjen e një miku apo një shoku, edhe duket sikur po e pret mbes, kupton? Është e vërtet, domethënë edhe pasi ti ke pas një ditë të lodhshme, ke nevojë të pushosh pak, një mik të merë telefon edhe ti e përball një vendimi, një dileme kaq të madhe, do shkoj apo jo. Por, është e vërtet, do në shpesher përpishem që t'jem duke i dhenë përparësit e duhura. Nëse është vërtet aqë rëndësishme mbi gjitha, apo nëse vërtet ka nevoj. Apo nëse... Unë kam diçka shumë më të rëndësishme që më duhet i them jo edhe... Por është realisht, është goxha sfid, do me thënë ndikimi që kemi nga jashtë. Apo shpesher edhe kjo ndikimi për të bërë diçka që na pëlqen, por ndërko kemi një detyrë apo një punë shumë të rëndësishme që duhet përgatitemi edhe për atë. Them që po, janë dilema që përballemi shpesh. Edhe un shpesh dështoj në marrjen e këtyre vendimeve. Dhe i bie nuk e kalon atë kohën tënde të lirë për shkak se pse ndikohesh nga të tjerët. Për të plotësuar dëshirën e dikujt tjetër. E kuptoj. Po për ty Eva, si është? E shfrytëzon plotësisht kohën tënde të lirë apo edhe ti ndikohesh pak nga rrethanat? Sigurisht që kam ndodhur që jam rrethuar nga rrethanat. Për shembull kam planifikuar si thash më lart që i bëj gjërat me plan, do të thënë kohën time të lirë e bëj me plan. Edhe jam ndikuar për shembull nga shoqëria që më ka marrë për shembull në telefon apo më ka prishur atë programin që unë kisha vendosur të bëja gjatë kohës time të lirë. Dhe më ka thënë kam nevojë të flas për ty ose kam nevojë për diçka urgjente. Gjithmonë nëse ka pasur diçka urgjente shoku ose shoqja për shembull gjithmonë jam munduar që jem pranë, të paktën ndoshta bëj mirë, domethënë tregojmë edhe e sinqert me të, ndoshta i bën dhe mirë që të qëndroj me dikë tjetër. Por ka ndodhur raste që më ka prishur dhe punë, edhe më është dashur që të refuzoj sepse kam pasur diçka më të rëndësishme për të bërë, se ndoshta më kanë kërkuar për të dalë për qef. Por duke marr parasysh që jemi të rinj dhe ndonjëherë dhe kemi dëshirë që të dalim, sigurisht që dhe nuk e refuzojmë. Edhe jemi pak në dilemë të situatë dhe shumicat e rasteve ndosë që na prishen të planet nga shoqëria, ndikon më gjatë. E vërtet, edhe mund të ndodhe. Mirë, nëse do flisnim për personat me cilët jemi të rrethuar, ju në praninë e kuj do dëshironi ta kalonit kohën e lirë dhe çfarë bëni kur jeni me to? Po, Eva? Unë kohën time të lirë, më pëlqen që ta kaloj me motra dhe vëllezrit të kishës, sidomos gjatë kohës së karantinës më ka marrë shumë malli, sepse kemi qenë tërkohën online, apo edhe kur shkuam nuk isha mundësi shikoja, por nuk mund t'i takoja, edhe më ka marrë malli për takimet që bëjmë, dhe më thëmë për lojra që shpillojmë, për mësimet që marrim, për lutjet që bëjmë, por prapë edhe pse kemi qenë në karantinë, nuk na ka munguar kjo pjesë, dhe më thëmë, e lojrave apo e mësimeve që marrim me lutjeve, sepse kemi bërë online, jemi munduar sa të pak përshtatemi, sigurisht, por përveç motrave dhe vetërve të kishës, më pëlqen ta kaloj gjithashtu me shoqërinë time, të dalim apo të bëjmë ndonjë shëtitje dhe me kushërinë të mirë. Është kënaqësi të rishë. E kuptoj. Po Ansel, po për ty, me kë ke dëshirë më shumë ta kalosh kohën tënde të lirë dhe çfarë bën kur je me to? Të them të drejtën, nuk jam shumë përzgjedhës se me këtë do e kaloj kohën e lirë. Kushtë bjen përpishim, përpishim që të përshtatem me të gjithë, edhe që në çdo moment, çfarë do që t'jem duke bërë një punë apo një detyrë, përpishim që ta shijoj njësoj si një kohë lirë. Edhe me qira lafi edhe tek puna, më pëlqen, realisht më pëlqen, sidomos puna vullnetare,
Edhe besoj që për këtë mendoj që si krishter duhet shpeshherë t'i jap më shumë rëndësi. Është një ndihmë e madhe ndaj organizatave apo edhe vetë kishës. Ndaj po, do më thënë, përpiqem që ta shikoj edhe si një kohë të shfrytshme, para të frytshme, edhe që ta shijoj, ta plotësoj atë kohë lirë. E kuptoj. Që se mund të them diçka, po më pëlqen njerëz zakonisht shumë kjo që thot vllai se përmend fjalën voluntarizëm. Në Shqipëri duket sikur jena trem nga voluntarizmi. Pak të në trit nuk e kuptojnë shumë që e më të thonë, por nuk ka shumë voluntarizm, edhe në fakt, këto në kohën e lirë, duke të sigur, thoi, mama, që po bajtë, se kam kohët lirë edhe po bajtë diçka. Nuk e kam shumë fjallën për moshën time, sepse unë kam impenjimin familje, me shërbesin, shumë gjanët të tjera, për mund gjaj pak kohët lirë, por kur je 15 vjeç, 20 vjeç, diçka e tjilë, ke shumë kohët lirë. Edhe rrinë me nënë, dëmonë, okej, okay, që të bëjë edhe direkt, a bëjmë një futbol, a bëjmë një loja, dalim, edhe e hapim atë shpërdurimin e kohës, duke mos e shfrytzu si duhet, edhe kjo ideja e ti esh vullnetar, diku me shijën shumë që asoli vlajt e kjo të rejës diskutimit, sepse kemi nevoj që të kontribojmë në shoqëri, kemi nevoj, në është ta mund të mos t'i eshë vullnetar një organizat, mund të bësh diçka si vullnetar, të dytë mëshuar që ka nevoj për të ble diçka, apo për pastru shpina, apo kution, pra, për të nimu një nanë që ka shumë kalemaja, apo një koshëri tëndin, pra ideja është pse mos t'a fusim në mendjet tona dhe si çështje kulturore që ne të fillojmë të ndrojmë, mund të jetë një thirrje shumë e mirë për tanë të tri që të kontribojnë, të bëjnë diçka, ta shfrytëzojnë kohën sa më mirë. Koha është diçka që përëndia vetë ka kriju. Dhe, domthonë, ne kemi 7 ditë javës, 24 orë në ditë, pra kemi plot kohë, edhe Zoti vetë ka kriju këtë gjë, dhe na thjesht duhet me ditë me shfrytëzu sa më mirë. Vërtet, shumë vërtet. Mirë. Dhe ne... unë, më falë. Po, Ansel. Dhe unë të shtoja edhe këtë që në fakt në kohë të vështira si këto të sotmet, ka akoma shumë nevoj. Pikisht. Edhe nuk flasë vetëm për punë vullnetare të cilat dikush në orienton. Mendoj që edhe vetëm një komshi që mund tjeti moshuar, nuk shkonë të në dyqan, apo është e rezikshme për të, mendoj që do ishte një ndihmë, një diçka fare vogël, por me shumë vlerë. Ishtë jemi kreative, të bëjmë diçka të mirë me vlerë. E vërtet, voluntarizm pra kjo është aty ku ka nevojë ti të japësh diçka, e vërtet, nuk është thjesht çështje organizate, është çështje më shumë e brendshme. Mirë, ne folëm pak më lart që jo gjithmonë bëjmë atë që duam në kohën e lirë. Më tregoni pak, çfarë është një gjë që ju bezdis pafund që ta bëni gjatë kësaj kohe, pa gjatë kohës tuaj të lirë. Për shembull, unë lodhem gjatë javës me shkollën, punën e shumë gjëra të tjera që marrin plot kohë nga përditshmëria ime. Dhe kur vjen fundjava, të paktën një ditë preferoj të bëj çdo gjë brenda mureve të shtëpisë, të mos dal fare për të pushuar të kujdesen për veten time. Por sigurisht kjo gjë nuk ndodh, ndodh shumë rrallë, sepse është e pamundur që të mos dalë diçka dhe të prish planin tim, qoftë edhe momentin e fundit. Po për ju si është? Po Eva. Doja të thuaj që nuk kam ndonjë gjë që më bezdis, domethënë gjithmonë apo të kem ta kem bezdisje për sa herë që un kam vendosur të bëj diçka në kohën time të lirë. Janë raste, po janë të rralla, për shembull kur mami më kërkon ta ndihmoj me diçka që shkoj sigurisht. Edhe janë raste të tjera të rralla që më kërkojnë të tjerë, domethënë ti ndihmoj, por ndonjë që shikoj vetë nevojshme që nuk është koha për të fushuar tani, dikush tjetër ka nevojë për ndihmë, shko, ndihmoje, edhe nuk është nevoja që duhet ta thoj dikush që duhet shkosh të ndihmosh dikë tjetër. Por nuk do të thoja që ka ndonjë gjë që më bezdis. Nuk kam ndonjë gjë. E kuptoj. Po për ty, Ansel? Është e vërtet, çfarë Eva ndau, më vjen tani në mendje kur ne vendosim të pushojmë, jo në kohën e duhur. Edhe pikërisht kur ti ke nevojë momenti që shtrihesh edhe nuk do asnjë lloj shqetësimi, atëherë dëgjon një firje nga mami që ka nevojë për të pastruar diçka apo për të larë diçka, edhe është kaq i madh ai tubimi për të thënë që të lutem mos. Po, shumë vërtet. Kjo është një, por unë ndoshta gjithashtu kjo mund të jetë për mua, ndoshta për tipin tim, ndoshta është e veçantë, por mendoj që është edhe kjo pjesa e overthinking.
mendimi, rimendimi, vazhdueshëm, edhe duke që ndonjëherë bëhet i lodhshëm. Këto do thoja, nuk është se... E kuptoj. Të paktën, duke mos qenë i martuar, mendoj që këto janë sfidat e mia. Hase, do e bani prov, po, do e bani prov se sa kohë keni dhe kur martoheni. Po, vërtet. Ne folëm shumë se si shpenzojmë kohën tonë me plot të mira që na ofron të jetuarit. Po mirë, po ne si të krishterë në kohën tonë të lirë, sa prej sa i dedikojmë Zotit dhe çfarë bëjmë? Më tregoni pak për ju, po Ansel. Në fakt, në lidhje me këtë pyetje, më kujtua një thënje nga dikush që ishte kështu. Marrëdhënia me Zotin, afërsia e marrëdhënies me Zotin, nuk varet tek pyetjet për gjërat e mëdha, por tek ato fare më të vogla. Pra, është një kohë që ti e kalon vazhdimisht me Zotin. Edhe unë mendoj gjithashtu që ne nuk duhet presim një kohë të lirë për ta kaluar me Zotin. Unë mendoj që kjo duhet jetë një kohë planifikuar. Madje kjo duhet jetë parësore në agendën tonë. Pasi si të krishterë, kjo është jetësore. Edhe mendoj që thelbi i qenit krishter është pikërisht kjo, marrëdhënia e afërt me Atin nëpërmjet Krishtit. Shumë vërtet. Unë do thëja që po, në çdo moment ne duhet të jemi duke komunikuar me Zotin, duke pyetur edhe për ato gjëra fare më thjeshta, çfarë të vesh sot apo sa përgjigje t'i jap ti personit, gjëra të tilla, kupton? Një komunikim pra tamam si me mikun ton, sepse ai është miku jon më i afërt. Po për ty Eva, si është? Më trego pak. Sigurisht që si qëta dhe asin, nuk ka ndo një kohë, do me thënë të përcaktuar që okej, mund të përcaktosh, por në çdo moment është e nevojshme që ta kesh Zotin edhe dhe ecësh me Zotin, dhe ecësh si pas në besi ti. Kohën që i dedikoj Zotit, sigurisht, lexoj fjallën e Zotit, por që parim kam, kur e lexoj gjithmonë, ta mësoj dhe ta kuptoj atë që lexoj, në mënyrë që gjatë jetës time të përditshme, dhe ta respektoj edhe ta tregoj atë që kam mësuar edhe ta praktikoj, do me thënë. Gjithashtu lutem, apo dëgjoj këngë të krishtera, edhe kur jam në shkollë, edhe kur ndoshta them që nuk kam kohë, në shkollë për shumë rri, ose rri në 5 minutë, edhe ndërkohë që unë rri e heshtur, por me mendje lutem, edhe them Zot faleminderit që ke vepruar në mua, lutem edhe falenderoj Zotin për ato, sepse ne gjithmonë kemi natyrën që i kërkojmë Zotit, por në fund harrojmë ta falenderojmë kur ai na i ka plotësuar ato që ne i kemi kërkuar. Edhe gjithmonë gjej dhe kohë edhe ti kërkoj, edhe ti kërkoj falje, por edhe ti dhe ta falenderoj në çdo moment, në çdo ham që ta kemi Zotin me vete. E kuptoj. Në fakt nëse mund të shtoj diçka, më vjen në mendje vargu që thotë lutuni në çdo kohë. Edhe unë mendoj që kjo gjithashtu duhet jetë diçka parsore në mendjen tonë. Të lutesh në çdo kohë, të lutesh për çdo person. Edhe realisht, kemi shumë nevojë për lutje. Jo vetëm ne, por po themi kushdo që na rrethon, sikur ta bekoni me lutje gjatë gjithë kohës, përpara se një mendim tjetër të vinë në mendjen tonë. Ne kuptoj. Në fakt, ne në fund të aktiviteteve të shumta që hasim në përditshmërinë tonë, bën që të mos kemi kohë të lirë çdo ditë. Dhe për këtë folëm pak më lart. Pra, a duhet ta fusim kohën që kalojmë me Perëndin në kohën e lirë? I bie nëse puna, shkolla apo studimet të marrin shumë nga koha jote, në dark ti i apo e lodhur shtrihesh pa shpenzuar kohën e nevojshme me Perëndin. Dhe këtë e them nisur nga eksperjenca ime personale. Mua më ka ndodhur një gjë e tillë në fakt kur ja kam lënë kohën time me Zotin, kohë si me të lirë, hajtë se do ta bëj pastaj, hajtë se do lexoj pastaj apo më vonë, edhe pa vedije, me vedije në darkë e kam gjetur veten në një gjumë të thellë. Po, mbaroj. Po. Edhe nuk e kam kaluar sepse, më thënë është mënyra e të menduarit për marrëdhënien tonë me Perëndin se kur dhe si duhet ta shfrytëzojmë, ishte e gabuar. Po për juve, ju kujtohet ndonjë rast i tillë? Po Eva. Po, sigurisht, kam ndodhur rasti që për shumë kam qenë shumë e lodhur ose kam pasur ndonjë koncert, aktivitet që unë bëj. Edhe kur vim në darkë edhe kam vendosur të kaloj kohën me Zotin, tani është koha.
Edhe që e kam gjetur veten në mëngjes, që më kishte zënë gjumi, me bibën në dorë, edhe nga lodhja e tepër. Por doja të shtoja për pjesën, për këtë gjë kam bërë, kam ndjekur një shembull që mami ime bën gjithmonë, edhe unë kam filluar të bëj kohët e fundit, mami im gjithmonë çohet në mëngjes herët, edhe e nis ditën e themi me Zotin. E nis ditën me Zotin, ja kushton kohën Zotit në mëngjes, e ka ditën dhe seriozisht e kam provuar, kam filluar ta zhvilloj dhe vetë këtë gjë, ja kam marr shembull nga mami. Edhe kur e kam bërë vetë, seriozisht kur e nis ditën me Zotit është tamam sikur shkon dita vajle, themi. Edhe gjë shkon mirë, çdo gjë më shkon aq mirë, edhe e kuptoj sepse nuk je lodhur, truri është i freskët, edhe ti i mëson ato që edhe i praktikon, domethënë ato që ti lexon, edhe je tamam 100% tek Zoti në mëngjes. Pastaj sigurisht në çdo moment, por që në dark është pak, për shembull, varet se sa angazhim ka çdo person, por që në dark gjithmonë lodhet edhe do ndodhet, tamam ka ndodhur këtë situatë që është. Domethënë të më ketë zënë gjumi apo diçka. E kuptoj. Po për ty Anselmo, tregoj ti në një situatë. Si ka ndodhur? Edhe për mua ka shumë gjëra që na vjedhin kohën. Edhe them se ne duhet të qëndrojmë gjithmonë të uritur për fjalën. Mund të ndodhi që ne mund të kemi një planifikim shumë të mirë, edhe i ligu mund të na tundojmë me gjëra nga më ndryshme, sidomos me teknologjinë që kemi sot. Edhe ne gjejmë veten duke humbur shumë kohë, edhe në fund të ditës kuptojmë që jemi shumë të lodhur për të marrë dhe për të lexuar Biblën. Unë them që realisht nuk është çështje thjesht agjende, prioriteti. Mendoj që duhet kemi një uri për aq më tepër një person si puna ime që shpesh herë është e vështirë të leximi, është akoma më e vështirë, akoma shumë e sfidë, por mendoj që lidhet me etjen. Ne duhet kemi uri dhe etje për këto ushqim, siç Bibla e quan, ushqim për shpirtin. Ja, kuptoj, e në fakt është me vërtet marrëdhënien tonë me Zotit, nuk duhet t'ia lëmë kurse si kohës së lirë, sepse ajo mund të mos vi fare në fund të ditës, apo mund t'a zësh atë kohë me 100 gjëra të tjera pa ditur e pa kuptuar, dhe realisht koha me Zotin, Zoti meriton kohën tonë më të çmuar, jo kohën më të lirë. Mirë, kohën e lirë fare mirë mund t'a përdorim për aktivitete të shëndetshme apo për të mirën tonë, pasi shumë të rinë sot e kalojnë kohën e tyre të lirë me lojra elektronike që përmendi Anseli pak më parë, apo shumë gjëra të tjera me teknologji rrjete sociale. Cila ishte këshilla juaj për ata që po na ndjekin në lidhje gjithmonë me si ta shfrytëzojmë për mirë kohën e lirë? Po Ansel. Un them që koha që na është dhënë këtu në tokë është shumë e shkurtër. Edhe nëse ne krahasojmë me gjërat që ne mund të shikojmë dhe mësojmë, them se asnjëherë nuk do të na dali mjaftueshëm për të parë gjitha se çfarë dhe se sa bota na ofron. Aq më tepër me teknologjinë e sotme, siç tham pak më parë që aq më tepër që kemi krijuar një varësi ndaj saj, edhe videot janë të pafundshme, imazhet ka kaq shumë gjëra, edhe për më tepër ne kemi krijuar një lloj varësie ndaj saj, edhe bëhet akoma më vështirë për të hequr dorë, edhe për t'i thënë vetes që prit të marrë diçka më të mirë. Edhe duket sikur ha edhe një, ha të shoh edhe këtë, ha të shoh edhe këtë, ha të shoh edhe këtë, edhe duket sikur bëhet shkak bateria që duhet ta vendosim karikim që ne të heqim dorë. Për të rinjtë sotëm, patjetër që janë duke eksploruar, edhe mendoj që këshillat janë shumë të rëndësishme, edhe që mendoj që duhen vënë re. Ndërkohë që po lëvizja sot në lagjën time, vura re, po i bëja vetes një pyetje, edhe në fakt e kam për gjithë të rinjtë sotëm, thjesht i sfidoj që të dalin në balkonin e tyre, edhe të shikojnë për rreth lagjës tyre. Nëse ka një hyrje palati, nëse ka një shkall, një vënd, ku nuk kanë qenë kur, ku nuk e kanë eksploruar kur, atëherë fëmiria e tyre është në rrezik. Mbajmë në fëmirin time
ne shkonim të kudo, luanim kudo, vazhdimisht do shqetësonim në thonjza komshin tanë, por në fund fundit, nëse në zemrën tonë ne duam të jemi aventurier, duam të vizitojmë botën, duam të eksplorojmë kudo, nëse ne nuk kemi parë edhe eksploruar lagjen tonë, si mundet pastaj të përfytyrojmë të shkojmë më tej. Shumë vërtet. Mirë, po për ty Eva, cila do ishte një këshill për ata që po na ndjekin se si ta shfrytëzojnë për mirë këtë kohë të lirë që Zoti na jep? Apo për moshatarët e tu? Në fakt, ne të rinjë sotëm, jemi të varur pas lëraveve elektronike, edhe pa ditur, do me të naj shumë kohë argjojmë sa kur e shikojmë orën, ka shkuar darkë, për shembull, të qenë drekë, ka shkuar darkë, edhe ne edhe lëm gjërat kryesore, për shembull, mund të lëm edhe një vakt ku pa ngrën, mund të lëm edhe mësim, mund të, domethënë, kjo gjë na bën që të ecim pa parime. Edhe do doja që ti thoja që të ecim, domethënë, duke përfshirë dhe veten, sepse dhe vetë hum shpesh në këtë lojë apo në këtë teknologjinë e sotme. Edhe do të thoja të rinjve që të kenë vizion, të kenë parim, edhe të bëjmë, domethënë unë po mundohem që të bëj gjërat që kam talent, edhe të shikoj talentet që Zoti më ka dhënë. Si çdo njeri i pasur apo i varfër, pa rëndësi ka, Zoti i ka dhënë talente pafund. Por që jemi ne nëse duam të zbulojmë ato apo jo. Edhe do doja që ti thoja të mundohen të zbulojnë çfarë talente shkan, ata nuk e din ndoshta sepse ai shumë kohë kanë kaluar me telefon. Edhe kanë shumë ndryshim për shembull, sepse dhe unë kur kam qenë më e vogël, atëherë nuk është se jemi rritur me telefona, por që luanim me kushërinjtë apo shoqet e lagjes, domethënë luanim këto padijes, ndërsa sot ti shikosh edhe kur dalin fëmijët, domethënë në vorrët e vallatit, i shikon me telefonën për duar, nuk shikon që të luajnë më me topë, edhe të merë malli për këtë gjë, edhe është pak keq mënyra se si rriten, sepse nuk është një rritje e mirë për fëmijët kjo. Edhe doja që ti thoja gjithashtu ta kenë mendje tek gjërat e përjetshme dhe jo tek gjërat e përkohshme, sepse për shembull ai telefoni që të bie nga dora mund të bëhet, domethënë, pa vlerë edhe nuk ka atë vlerë që kishte në fillim. Prandaj duhet të jenë gjithmonë me vizion, të ecin me parim edhe të bëjnë gjërat për moshën e tyre. E kuptoj, edhe pse jo ta shfrytëzojmë pra për mirë kohën, sepse ka plot mënyra, jo vetëm me teknologji, jo vetëm me këto, po siç i përmendi dhe Eva, pse jo të dalin të luajnë. Më thënë si gjithmonë, këshilla jote ishte për bashkëmoshatarët e tu. Mirë, të falenderoj shumë Ansel edhe Eva për gjithçka ndatë me ne, ishte vërtet bekim, edhe ju falenderoj dhe ju përshëndes. Faleminderit juve. Faleminderit. Pastor, ka ardhur momenti që të ndani nga fjala e Perëndisë. Po, me shumë kënaqësi. Në fakt, se di sa kohë kam. Me që po flasim për kohën. Thash parë diçka që koha është e krijuar me prej Zotit. Të paktën për ne, na ka lënë ditë, orë, minuta, sekonda. Dhe po më vjen në mend krijesa e parë, Adami. Kur Zoti krijoi Adamin, ishte krejt vetëm. Edhe kishte kohë sa të dush për me nejt, me eksploru gjithë natyren, kafshët e tjera. Pastaj duke sikur u mërzit edhe Zoti i dha një person tjetër, Evën, që me nejt bashkë me te, me qëra fjalla kishim Evën në studio. Edhe ato kishin kohë plot bashkë, por një moment caktum, Zoti gjithmonë kishte dëshirë për me nejt me ta. Ashtu e pse po i përmendi këtë rast, ashtu sepse Zoti dënë që ne ta shpenzojmë kohen me dikë, pra të bëjmë diçka me vlerë, edhe ne kemi shumë nevojë për njëri tjetrin. Apostulli Paul thot një varg që është shumë inkurajim për mu, por besoj edhe për secilin prej jush, tek 1 Korintasve kapitulli 10, vargu 23, thot gjithçka më lejohet, por jo gjithçka është e dobishme. Gjithçka më lejohet, por jo çdo gjë ndërton. Kështu që miqtë mi, me që ju lejohet gjithçka, çfarë po bani ju? Si po shfrytëzoni kohën? Për këtë folëm nisat. Sa të dobishëm jemi në shoqëri, sa të dobishëm jemi në familjen tonë, por jo vetëm kaq, sikur ta ngushtojmë shumë rrethin, sa të dobishëm është ose sa dobishme është ajo kohë që ne po shpenzojmë për jetën tonë, sepse jeta këtu në tokë është e shkurtër, ne nuk e dimë se sa vite do të jemi këtu,
por dim që duhet kujdesemi për çdo minutë të jetës tona, duhet bëjmë gjëra që na lejohen mi gjithçka, por që kanë një rëndësi të madhe, kanë një peshë të përjetshme, siç Eva e përmendi, të investojmë të gjërat që janë të përjetshme. Apo së i palë duke sikur dinte diçka, kishte dinte një sekret për këtë gjallë, edhe donte me bëjë gjërat më të mira. Gjithashtu ai na jep një mësim shumë të mirë tek letra që i drejton Efesianëve në kapitullin e 5, vargu 15 deri tek vargu 16, thotë: "Kujdesuni pra, që të esni me kujdes, jo si të marrët, por si të mençurit, duke shfrytëzuar kohën, sepse ditët janë të mbrapshta." Edhe kjo është një mësim shumë i mirë. Si po e shfrytëzojmë kohën tonë? Përënia është e që ka kryu kohen, por përënia vetë nuk është i limitum nga koha. Ai ka kohë plët. Dhe një lajmi mirë për ne, është që ai ka kohë për ty sa dushti. Puna është apo jep një minutë kohë Zotit, apo jep pak kohë nga jeta jote, apo i shërben ati duke ndimu të tjerët, apo duke bëhet diçka në kishën ku ti je, sa po e vlerëson ty gjithë këtë kohë që është e mushur me përjetësi mërna të jetë. Fjala e Zotit thot një ditë është si 1000 vjet, 1000 vjet si një ditë për Perëndin. Pra, Zotit nuk ka problem lëvizja e kohës, po për ne po. Perëndia na ka vendosur brenda kësaj kohe që ne ta jetojmë siç duhet, si të mençurit, të ecim si të mençurit, duke shfrytzuar kohën, sepse ditë janë të mbrapshta. Edhe normalisht ne përmendme shumë gjëra të vogla apo të mëdha këtu se si mund ta shpërdorojmë kohën. Edhe është aq e lehtë që ne ta çojmë dëm kohën, edhe do vinë një moment pastaj do thojmë wow. Iku koha u bën 20 vjeç, është ajo kënga sot jam 20 vjeç. Edhe kur vin kjo ditë me knuket këngë, dhe do thojmë si 20 vjet, po çka kam bën për 20 vjet? Sa kam investuar në jetën time për 20 vjet? Sa kam njoft krijuesin tim për 20 vjet? Sa kam njoft familjen time për 20 vjet, ndoshta je më i ri apo më i vjetër. E imagjino kur ti jesh nesër një familjar, e imagjino kur ti jesh nesër si gjyshi apo gjysha jote, dhe mjafton të shikosh njerëzit që ke rrotull, do kuptosh lëvizjen e madhe të kohës. Prandaj miqtë mi të dashur, shpenzoni kohën sa më mirë. Treguni të mençur, bani gjëra që ju lejohen sipas fjalës së Zotit. Njihni Perëndin, krijuesin tuaj gjatë kësaj kohe të lirë që ju keni, dhe kohën e lirë thoni një fjalë Zotit. Flitni me të sepse është miku juaj më i ofert, miku juaj më i mirë. Në kohën e lirë ndihmoni dikë që ka nevojë. Në kohën e lirë jeni një vullnetar i mirë diku ku ka nevojë për ty. Dhe në kohën e lirë pse jo lexoni një libër të bukur, po më gjithçka mos harroni lexoni Biblën, fjalën e Zotit. Shfrytëzoni kohën sepse kohët janë të vështira. Edhe le të jeni të urtë dhe të mençur në Zotin. Kjo është një mesazh që un mund t'i jap të rive në lidhje me kohën, edhe kohën e lirë sidomos. Edhe të falenderojmë shumë për mesajnë që ndave me ne sot, pastor. Në fakt, ashtu si që dhe pastori tha, Zotin a thot të Efesianët 5 që ta shfrytëzojmë kohën sa më mirë, sepse koha është e shkurtër dhe ditët janë të mbrapshta. Të shpresoj që me këtë bisedë e me këtë dëshmi që ndam sot me ju, të mund ju kemi dhe një këndvështrim se si mund ta shfrytëzojmë kohën sa më mirë dhe vlefshëm. Ju falenderoj që na keni ndjekur të dashur miq. Ju ftoj të takohemi sërish bashkë herën tjetër tek Koha për të folur. Mirë takofshim.